Përshëndetje, sëd, përmendos me bo gjirimin, jam këto të njomza, sa i kryva fëjt edhe fjok, edhe jemi të shku të gjyshja në mështesh të dojt, lumi me mamin sa s'ka në mëri, të dalë këtu me i prit, edhe që është e bukra është se nana nuk e din që e na të shku, këna me bo befasi, edhe vini me mu me para gjimin e saj këtë në shenë. Hello! Si jeni? Jumi edhe mami, unë ju tregova ku jena të shku, edhe shihemi për pak. Ta shihemi rrugës, do e lëmë Prishtinën, mami ujë mrapa. Shefa të në mrapa, ke gjithë dhe koqët arsetim. Ta nuk e na hungër kur gjo, se zakonisht ku shkojnë atë dojt. Na qesim pite, edhe si për krejt besoj, edhe për mu është ashtu që buka të dojt është ma e mira. Ti për janë të shëshme, edhe jemi gati me shku. Kur të afromi të mushtishti, do t'ju vi pamje se për ime është një vend tipri bukur. Që kënë arte sofra e nanës,
po hajna pite, na kanë qitë një gjellë, je me kështë të lojkëta. Boftë, mije! Falinderit shumë, gjithë falinderit shumë, po zora të vina, na bërë që të shumë. Kjo është pita ija, që na qetë pite të matë mira, që ka dhe kohë, edhe sa herë dojnë nga orë, ta do, që farë pite të dhe më një qi? E gjithë na vetë kretëve, se cili që ka të koqe. Dhe që boftë mira dhe falinderit shumë. Boftë mira dhe hajër boftë që të vina.